Arrestohet manjaku seksual 65 vjeçar, ngacmoi një të mitur në Sarandë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një I moshuar ka rënë në pranga në qytetin e Sarandës, pasi akuzohet se ka ngacmuar seksualisht një 16 vjeçare në banesën e saj. Mësohet se pas marrjes së njoftimit nga një 16 vjeçare, se në banesën e saj kishte hyrë 65 vjeçari, Skënder Sulo që tentonte ta ngacmonte seksualisht. Shërbimet e komisariatit të policisë Sarandë kanë shkuar më një herë në këtë banesë dhe kanë arrestuar në flagrancë shtetasin S. Sa kaq, materialet procedurale I kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Sarandë, për veprime të mëtejshme, për veprën penale në ngacmimi seksual. Njoftimi I policisë Sarandë Ngacmoi seksualisht një shtetase 16 vjeçe në banesën e saj, vjet në pranga 65 vjeçari. Pas marrjes së njoftimit nga një 16 vjeçare, se në banesën e saj kishte hyrë një shtetas që tentonte ta ngacmonte seksualisht, shërbimet e komisariatit të policisë Sarandë kanë shkuar më një herë në këtë banesë dhe kanë arrestuar në flagrancë shtetasin Skënder Sulo, 65 vjeç. Ndërkaq, në drejtimin e prokurorisë bjojnë hetimet për dokumentimin ligjor të përgjegjësisë penale të 65 vjeçarit. Materialet procedurale I kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Sarandë, për veprime të mëtejshme, për veprën penale në ngacmimi seksual.